senhor. Amor, tenho que ir junto aí, mas me nem vou só. Tudo isso é muito corpo duque. Tenho que ir junto aí, amor. Tenho que ir junto aí, mas me nem vou. Que me vendou se me discutiu, me nem número tamada. Panelistës, po ju shuaj kështu dhe kolegës, për fatësimin e Shqipëris në Eurosong, për jo vetëm tek përfatësimi fundit që e patëm nga Rënela Joti, por do ndalemi dhe do diskutojmë ndër vite që ka ndodhe. Por fillimisht, po më interesën një vendimi gjithë se cilit për jush, qysh ju duk Rënela Mbro? Me një fjallë shkurt Shqipë, dopt. Ose më sakë, qka e panalizoj? Dopt. Për shkak se jo vetëm unë nuk jam eksperte zërit. Ju jeni këtu për me diskutu përgjithsisht për atë që e ka karakterizu. Për vokale kemi Florentin. Për shtypja ime, mendoj se vrehej, kur diçka është keq, apo mirë vrehet. Andaj vrehej se mbrëm Ronelis nuk i shkon të shumë zëri. Përveç asoj, mendoj se është shumë e vështirë me bo një performancë të atil me gjithat aktivitet fizik edhe me tentu me këndu mirë. Nuk funksionon. Sepse performancë e saj ishte shumë aktive fizikisht edhe rrjedhimisht e kom për shtypjen i ka pengu të mund të këndoj, kështu që përgjithësi ishte keq, teksti këngës ishte keq, melodia s'pak më ka pëlqyë, është një miksi, gjithë shkofit dhe në fund asgjë. Po ta hapim pak mishën e dashur, gjithë se mikrofonin. Apo, mikrofonin pëpëngaj, se di asë ku e pas në qërë qërë. Okej, mire. Në përgjithësi dobë, nuk më ka pëlqyë, kështu që asë nuk po befasohem se nuk është kualifiku për finale. Po, për mu, Adelin, Ronela ka në krejt skandal, muna me thonë, kështu ma shkurte shep, si performant, performuse, jas dhe kështu. Në këto, kështu direkt, do me thonë, nuk pasili me rota. Direkt, do me thonë, skandal, une për vete e konsideroj si skandal, arsua u konë të vokali, se atje nuk ka shku për me bo vesh performant, po ka shku me bo vokal. Nëse kështu shku me bo performant, atër kështu mujt me qu edhe tipin e kësaj këngëtares, Fjolla Morina, për shemë dhe me vokalin është Stinata me ditën. Mëse përri ashtë të mundësin se ndoshta ndonje herë edhe Fjolla Morina kualifikohet për me përfaqësu Shqipërinë ose Kosovën, për shkak se kjo është garë edhe ne nuk e dim kush përfundon aty. Po, jo, veç mos tërheq paralele kështu këtë ose atëse, fundja se cilë është une i veçantë në mënyrën e vetë. Po, i veçantë, po në atë rast në Eurovizionën, në mendoj që njerëzit shkojnë për me këndu, jo me dhonë performantë. Nëse të shkojnë me dhonë performantë, i bjenë që atëherë edhe qipë të isoj... Nëse ditë i bësh, dy atë shumë mirë funksionojnë. Po, që dy atë i shkojnë felmë, po s'ti ka. Se ne edhim fitues kishte që edhe kam performu mirë në skenë, po edhe... Që kam pas kondicion ma shumë për me vazhë. Kondicion ma shumë, apo vokal më të mirë, ju ka funksionu bashkë. Kështu që nuk... Po, po, në rastën e Ronela Jotës... Filan këngëtori ose... Filan këngëtoria zbonë ose bonë, se nuk e dim qysh muna me performu. Nëse i ke përcjellë, për vetë më erët këm përcjellë në stop. Edhe ka ndodhë që i këm po edhe live qysh ka performu. Na e dina që personin në fjallë, dhe më thonë, Fjolla Morina në këtë rast, zos ka heq, po për performansë është e jashtë zakonshme. Në tjetër e dim që Rënela Joti ka potencial. Ka bu performansë të jashtë zakonshme, po vokalin e ka pas kërkun heq. Dhe më thonë, une qka jam që ditë edhe ma shumë është, se qatë shumë ka dalim në vokal, qysh ka knu në RTS, dhe shpar performansë ka dhona dhe s'ka stonu kërkun, për deri sa këto në Eurovision, edhe në prova, edhe në kështo të dy antë, dhe me thonë, o konë skandal. Kemi rastin, kemi pas rastin, realisht, mi pa edhe provat për këtë edhe po i reverohet. Por, Argent, si të shdo këty? Mua, sa të që duat jem shumë pozitive, dhe une, Ronele, në pëlqej vërtet shumë. Në këtë rast nuk kemi shumë gjëra për të lavdru, për shamull, cyberket edhe performances, ndoshta. Unë mbrëm, për shamull, dhe gjeta një Ronela shumë të lodhur vokalisht, ndoshta për shkak të provave dhe aktiviteteve që i ka pas atje, për shkak të edhe të performances. Ishte lodhur, nuk e dha me të mirën e vetë, sa do që ajo ka vokal dhe ka shumë potencial, po e rritë e kësoj. Po mendoj se, dhe me thonë, kishte gjera që do më panë lamë për të dëshiruar. Duke një gjë tjetër që mua përshamu në performansë të sajmë gjatë gjithë këti rukëtimin e Eurovision në bëri për shtypje, është se edhe njëherë tjetër, ne shqiptarët nuk arritëm ta dalojmë të zhveshurit nga vulgariteti. Prap kaluam në vulgaritet,
Ishte... Se cilëson vulgare veshjen e Ronelës? Jo vetëm veshjen, por edhe, edhe performancen, edhe fotografinë e shumë të famshme që bëri gjirën e internetit, duke prekur pjesët intime, e gjej shumë jashtë vendimet të ndrejten. Sigurisht ka qenë një mënyrë për të tërhequr vëmendjen, dhe nëse ka qenë kështu, ja ka arritë, sepse nëse Shqipëria nuk kaloi në finale, mund temi se është viti ku Shqipëria është përfolur më shumë tina në Eurovision. Por pse nuk mundet me u kritiku Madonna që e bën një performancë të tillë, por Ronela ajo të mund ta kritikojmë, sepse është. Është kritikuar edhe Madonna, në sytë e mi është kritikuar edhe Madonna. Unë do ta kritikoj edhe atë. Sepse jemi shqiptare, mund të bëjmë gjeste të tilla. Jo, nuk e pranoj as këtë kritikë. Unë për shembull vulgare. Thjesht mund të ishte artistikisht e shëmtuar, po s'kisha thonë vulgare se edhe të zhvishesh, edhe të prekësh, fundi është performancë, tash dikuj mund t'i pëlqej, apo jo, po është do t'a shoja vulgaritet. Nga një shëmtim dhe vulgaritet është... Ishte e veshur keq, kostumin... Jo, unë edhe performancën po e... Të shëmtuar. Edhe performancën gjesët dhe gjithë që ka bëri. Duk vulgare, sepse... është qështje shiesh personale, në anën tjetër edhe këta e kam përcjell një kohë gjatë këtë pjesën e showbizit, e din që ka ndodhë ma herët edhe që ka pëndodhë tash, besoj që edhe këtyre elementeve për i referuani. Sigurisht që pak a shumë, po qështja është, Adeline, se ajo nuk ka shku me përvasu vesh vetën se Ronela, po ka shku me përvasu një shtetë, do me thonë Shqiprinë këtë komplet, edhe me përvasu në qatë formë, do me thonë me një zhveshje të tepruar, me ndajone, edhe me pozitat më s'mu komentu heq, dhe me thonë është të të mërshme për menimin tem, se nuk ka dhonë kur gjotë mirë, nuk ka paracit kur farë kulturës shqiptare që atë. Se me ndonë se duhet me përfaqësu kulturë shqiptare, dhe me thonë, para disa vjetësh, Eurovisionin e fiton një transgjinor, Conchita Wurst, e përfaqëson Austrinë, është burë i transformuar me grua që ka ruajtur elemente të burëris, si për shambull mjekren, edhe nuk është as pak tem, a e përfaqësoj Austrinë denjësisht, është denjësisht, ne nuk jemi shumic transgjinor, ne nuk jemi shumic LGBTI+, a diçka, nuk bëhet fjallë, vetëm artisti, performanca, kënga, eventualisht, pamja në skenë, që to vlera artistike luajnë rol. Sko kjo të bëj fare me shtetë, kulturë, moral, vulgaritet. Artistikesht, qështë të shduk Ronela ty? Mua personalisht kështu si një fan, sa dhuru si muzikës, si festivaleve, ku e dion, s'më ka pëlqyer veshja, thjesht, mendoj, ajo ma mirë është prezentu vetë në festivalin e RTS me një kostum të zi, ajo për mua ishte shumë ma e bukur. Në fakt në RTS ka qenë shumë më mirë prezentuar. Nuk më pëlqen të si dukej, me patike, nuk e di. Qështë e vërteta për veshjen është kritiku... Qështë e vërteta për veshjen është kritiku nga mediat ndërkomtare për çka do të flasim më vonë, për dodeja të flasim këtë aspektin muzikor, Florent. Pse nuk ja doli Ronela të ketë një performancë më të sukseshme, ose të paktën të atil që e kishte në festivalin RTS? Po supozoj skenari më i mirë është, ose në rastin e Ronelës është skenari më i keq, është që presioni u shtu jashtëzakonisht shumë edhe provat e tepërta kanë ndiku, po normalisht është edhe puna e performancës, është një performancë ekstra më energjike, edhe nuk është, sinqerisht nuk është lehtë me i bo gjitha ato lëvizje. Po ta shtrohet pyetja, guxojmë na me rreziku deri në këtë pikë duke njohur kondicionin tonë? Aty është çështja, shteti shqiptar e ka një gjithmoni bën diso kalkulimet, duke qënë që kam qenë pjeset atyre prapa skenave mrapa, bën diso kalkulimet. Ta sheke që është që si vjetja kanë huqë pakës me këto kalkulime, se mund është mi zgedh një entertainer, një arkëtuës, një person që është i skenës që lëviz jashtë zakonisht shumë, edhe që din me kënu mesatarisht mirë, ose mund është mi marë një këngëtar që është jashtë zakonisht i mirë në aspektin e vokalit, po është ma i mangët në aspektin skenik, si për shemë dhe Gent Bushpepa, Rona i Mishliu. I kemi rastet të tila, kërkoj, ju lutem regjia ti transmitoni klipet e pjesë marë. Tash, aty
ka mungu pakës në aspektin e muzikës, që nuk ka qenë një kompozim jashtëzakonisht i mirë, po si artiste, si shans, ka qenë shumë e mirë, sa jo e ka edhe figurën, e ka edhe personalitetin në skenë që ka shumë me e bartë ato. Këtu është problemi që nuk i kemi gjithmonë artistat që përputhen me kërkesat, për me ndërlidhë dhe një artë e vlerat e tona si popull shqiptar kulturore ose çka do e tillë. Fatke e mirë është që Ronela nuk ka nevojë me i paraqit ato vlera, po e keq që është që na si popull i kërkojmë prej atyre. Do të thonë, nuk shkruan kërkon që na duhet me u paraqit ato si shqiptar, se edhe në rastin e Conchitës ajo nuk u paraqit vetëm si austriake, edhe bile ka edhe plot njerëz aty që. Por çfarë ndodh me termin kur thonë që Shqipëria përfaqësohet nga Ronela Ajati? Nuk. Ndoshta kjo është ajo arsyeja pse krijohen prishtërit prej njerëzve. Të kalojmë edhe në karigën e atyre që po na ndjekin. Ka kalu këto filtrat e përfaqësimit të shtetit. Do të thotë e ka fituar festivalin e RTS-s. U kry muhabeti. Pastaj është Ronela. Nuk e ka përfaqësuar aty me luzëdhënësin e qeverisë së Shqipërisë, as komuniteteve, as grupeve të caktuara, thjesht është ajo. Shiko, është një ambasador, është një ambasador. Na fal, Florent. Po as pak, pa problem. Unë mendoj që si Kong nuk ka kore denj. Për me përfaqësu, edhe pse është tipike kështu për Eurovision, po mendoj në atë kuptimin se çfarë përfaqësime dhe çfarë nota kanë marrë këngët e tilla në Eurovision dhe çfarë vlerësime. Domethënë kanë qenë gjithë vlerësuane. Është për çudi pse ajo nuk ka kaluar deri sa. Edhe unë e vërejta prom ka pas këngë edhe shumë më të mira që nuk kanë kaluar, për shembull Bullgaria keni një lloj stili i vitit të kaluar si Italia që fitoi, po Bullgaria nuk kaloi në finale, gjë që ka shumë e çuditshme, edhe kaloi Norvegjia nëse zgaboj me banana, ajo konga me banane që ke, që për mua shumë e çuditshme, ose në rastin e Rusisë ku e ka fitu me babushkat ato plakat, që për mu ka qenë shumë e çuditshme, po çështja është prapë edhe njëherë, duhet të si popull e kemi pak e vështirë me hek dorë prej asaj që jemi shqiptar. Ndoshta nuk duhet me kërku për njëve me hek dorë që jemi shqiptar, po duhet prapë me kujtu që Ronela është edhe një person në vetë vete, edhe i ka edhe ajo vlerat e saj, ka të drejt edhe me ushvesh, edhe me bo gabime, e keqja është që kjo është thik me dy teja që mund është edhe me dalë shumë mirë, mena ditës shëndrojnë edhe në hero, edhe në i keq për një moment, për një rëshqitje të vogël. E kuptoj, shka kësha bone në aspektin muzikor është që pakës me intervenu të notat e ulta. Femrat fiziologikisht e kanë pak ma fështirë me këndu ullët. Sidomos ku e ashton këtu edhe peshën e performancës në skenë energjike, bëhet hala ma fështirë. Dhe më thonë, nëse kishim intervenu pak e se ato notat e ullëta, ishtë dalë, po besoj pak ma mirë, edhe kishim mujtë me dalë ma të denjë në skenë. Po më interesant tash edhe në aspektin e këtyre kritikave që Ronela ka marrë në vazhdimësi. Duke qenë ju të dy që keni përcjellë në vazhdimësi showbizin, është kritiku fillimisht për veshjet, më pas u kritikua për peshën, më pas për gjërat e tjera, për paraqitjet e tjera, gjëtë cilat në një mënyrë ose tjetërën kanë ndiku në disponimin e saj, kanë qenë presion edhe për paraqitjen e saj, sigurisht. Si i keni parë këto kritika që i ka marrë, ma dje doli një dizajnar që tha veshjen e caktuar ajo e kishte, dizajneri e kishte uazuar nga një dizajner tjetër. Nuk e ka uazuar, po e ka vjedhë komplet kështu. Prej një stiliste brazilian. Kalojmë tek fotografitë e Ronelës. Po, është ka qenë Mosgabusha e pa të emrin Pedro, ai personi, që ka thonë që e ka kopju 100%, dhe normalisht edhe kjo është një skandal në veti, se neve këtë ras në ka qitë që shqiptarët janë personat që vjedhen. Shku po kreo këtë vohesh me përfasime në shqipë. Mirë, është që shme një ndodhë mu vjedhë dizajne, për një me e kam. Po të ndodhë, po është më mirë të më vjedhësh. Po Kim Kardashian e veshin me të gala një fustan që Marilyn Monroe ka vesh vite më parë, i njejti, ma dja s'ka të ndodhë. Po, aty ka prezentuar, Kim Kardashian ka prezentu vetën, e kuptan, ne po flasim për shqipën, edhe mu me thonë drejtëm lame të shiru kjo pjesë. Po pse duhet artisti mu ngarku kaq shumë emocionalisht se çka mendojnë me që ta si të gjojmë, ju lutem, juve të dyve, ti ndëgjojmë djemë, deri sa të përfundojnë mendimin e tyre. Kjo është veshja për cilën po flasim dhe për cilën e komentoj, edhe cilën e komentoj Flamuri. Po, nuk menoj që kjo, Ronela, në këtë rast, do të me shku me qatë veshje që aty, edhe kur të gjo nuk ngarkohet emocionalisht, nëse menon, se këtë rast ngarkohet vetë stilisti soj, se qka ka me vesh kja.
A vëden, që të është krejt e sinë, që edhe ai stilisti vetë, Niko Komani, a kush dhe që ka qenë, është dashtë me mëndu që ato që me vendosë sa ma shumë elemente nacionale, si kurse edhe shumë përfasuës të tjerë, për shamull përfasuës e Ukrajinës që tashe ka ndërthur modernën me tradicionalen e Ukrajinës edhe ka dollë një performanse jashtë zakonshme, edhe pse krejt janë burra që aty që ka ndollë me këtu. Po veç kishte edhe për shamull këngëtarje ja ajo e Slovenis, apo Lituanis, apo Kroacis kishin të veshur fustane solemne në përputhje me këngën që ishin rastë dhe ata balada, nuk pa asnjë element të Kroacisë, Slovenisë. Se një veshje e tillë e Ronelës përgjat krejt paraqitjeve të saj skenike. Unë kur e pash me të drejtën si vepër më duk shumë e bukur. Dhe kur e pash edhe atë se çfarë kishin menduar të simbolizonin me këtë ose të përfaqësonin me këtë veshje, më pëlqej edhe shumë ideja. Atëherë duke dëgjuar edhe stilistin e saj, ai tha se kanë dashur ta paraqesin një Ronela në atë veshje, që veshja është me sa e kuptova unë e bazuar në ato xhamat e kishës, që është një vend i dashurisë siç e quajtën ata, dhe Ronela është shumë e dashur me gjithë njerëzit. Prandaj pastaj kishte disa elemente edhe të ngjyrave të ylberit që donin të ishin edhe më duket domethënë me komunitetin LGBT friendly. Dhe gjë që unë e gjeta shumë në rregull, pse jo, por kur pastaj e kuptova se ideja kishte qenë e vjedhur dhe jo domethënë e huazuar dhe vjedhur si do ta quajmë, nuk ka qenë origjinale, pak mbeti si thosh ajo shija e hidhur, sepse besova shumë edhe u krenova shumë me një vepër të tillë nga shqiptarët, prandaj nuk po them që është shumë gabim të vjedhësh, por mendoj se kur përfaqëson shtetin duhet të shkosh me ide origjinale të vendit tonë. Kjo është e gjitha, sepse gjithë huazojmë gjithë vjedhim. Dikush me të shërby si inspirim. Pa tjetër që po, atëre do duhet të gjithë të të inspirim e jo vjedhje. A ka mund me ban inspirim për shamull veshje tradicionale në këtë rast? Po. Është okej me qenë inspirim, por ju e marë komplet. Ne di mas miri që ka është me na marë punën tonë dhe me umbur dikush me punën cilën ne e bëjmë. Te Uta, sa ndikon në aspektin, sa mund të quajmë ngarkesë krejt këto komente, duke përfshirë edhe peshën, që realisht ka kërkush të drejt me komentu, tek një artist i cili paraqitet në skenë. Dhe ka gjithmonë këtë barën e përfaqësimit të një vendi. Nëse nisemi prej faktit se edhe artistët janë njerëz, lëndohen, ofendohen, sulmohen, sidomos paramendoje për peshë, për pamje fizike që është absolutisht e papranueshme, sepse fundja se cili e ka identitetin e vetë, personalitetin e vetë dhe mundet me të pëlqyja, po jo, pesha s'ka as pak rëndësi, po natyrisht edhe artistët janë njerëzit, edhe normal që do të ofendohen edhe lëndohen, andaj mendoj se do të duhej të ishin publiku i gjerë pak më të kujdesshëm në komente. Është shumë në regull nëse njerëz të fushës, qofte edhe të dizajnit, po edhe të fushës këndimit dhe performimit e kritikojnë Ronelën edhe ja paraqesin mangësit që i kishte atë natë, edhe mendoj se edhe ajo si një artiste e pjekur, e cila dëshiron të përparoj edhe të përmirësohet, i merë për të mirë qena, por të kritikosh diko për peshë është absolutisht e papranueshme edhe s'do të duhej të brengosej fare, po natyrisht kur je kështu në spotlight, është e pamundur edhe mi injoru komentet, çfarë do qofshin ato, jo vetëm të profesionistëve, po edhe të njerëzve të rëndom. Natyrisht, ne e dim se ajo kishte presion që atë mbrëm të paraqitej sa më mirë, sa më dinjitetshëm, kushtimisht po e thëm, të kalonte në finale, madje edhe të fitonte, po subë, mes tjerash, Eurovisioni, sikur se edhe çdo gor tjetër nuk është 100% vetëm kualitet, performancë, kualiteti këngës, ka edhe faktor të tjerë që mund mos të na pëlqejnë, po janë faktor që ndërlidhen ngushtë me Eurovisionin dhe ndikojnë pastaj në suksesin e një artisti. Dhe tjetra që është poq e rëndësishme, historikisht, ndër vite, kush e përcjell Eurovisionin moti si unë, në Eurovision shtetet të ndryshme kam përfaqësu super këngëtar, super artist të shteteve të caktuara, mos përmendi tash ABBA, apo Dino Merlin për Bosnje,
apo Željko Joksimović për Serbin, e të tjerë veç diso, apo për Kroacin, s'është më rëndësi. Por, asnjëherë nuk do të thotë se mos suksesi eventual në Eurovision bën që ti të konsiderosh artist apo këngëtor i keq. Sepse ka shumë faktor në Eurovision. Ronela, nëse mbrëm si adoli të bëj asgjë, s'do të thotë që ndoshta pas disa vjetësh edhe e fiton fare. Ose Eurovisionin, ose bëhet super këngëtor. Dhe mos mendojmë që nëse këngëtor, një këngëtor apo këngëtore është super i popularizuar në një vend të caktuar, mund të fitoj Eurovisionin. Sepse e dim që ka shumë rol edhe disponimi i publikut. Tash jemi kështu në Evropë, jemi të bombarduar nga lufta në Ukrainë, po ndikon pak në disponimin tonë. Lufta në Ukrainë automatikisht ndikon në performancën e përfaqësuesve të Ukrainës. Simpatia që ne e ndajmë për ta, do të ndikoj që ata të rangohen shumë lart. Natyrisht edhe kënga është e mirë deri. Këtë rast apo duket se është s'më pëlqen, s'më pëlqen. Atëherë po bëjmë se nuk po fiton kënga, po po fiton një lloj politike në Eurovision. Eurovisioni është pak ngjarje politike. Eurovisioni po në një mas edhe e përfaqëson disponimin e Evropës. Është si ngjarje, nuk është Eurovisioni aq banal, qyshe vlerësojnë disa, thoi, po e shoh, Eurovision, kot, votojnë me të njofshëm. Për kundrazi, e është shumë e vërtet që përpiqet ta bashkoj Evropën. Do të thotë Evropa si një kontinent i tërë me 27 shtete në një blok si bashkimi evropian, edhe shpesh din të jenë të ndara për çështje të ndryshme. Pastaj ndodhe Eurovisioni edhe një farforme, bashkohemi nëse asgjë tjetër, ato trinet, ne kosovaret, apo evreni, që shpondihemi keq, që jemi të përjashtuar nga Eurovisioni. Do të thotë, lumë pak rol, edhe disponimi i publikut, edhe pastaj kjo në një shkollë, jo krejtësisht, po në një shkollë përfaqësohet edhe tek performancat e pjesëmarrësve. Kush mendoni që do të fitoj këtë edicion? Unë, këmë thonë, në rast e është në festival politik, pa tjetër që ka me fitu Ukrajina. Në rrasë se është, është apo nuk dërëri që është, apo nuk është? Po thëmë që to ka me dëshmu kështo ashtëqore. Pse do të aquajë politik Eurovision? Po e arsuja është që konga e tyne nuk është qa që jashtë zakonshme, bile mendoj që kjo e Spanjës është edhe ma e mirë, një që nëherë, po dhije që lufta në Ukrajina është të ndodhë. Edhe tash në shenjë solidarizimi, që e tash mirë si të fjojnë, gjithë qysh kanë me nëzirë fitu se Ukrajinën. Po, edin, se tash kanë ndryshu prej vitit kaluar, kanë ndryshu mënyra e votimit, se tash jo vetëm shtetet që votojnë për shtete, po edhe publiku e ka atë pjesën e vetë. Kështu ndodhi vitin e kalum kur fituan italiant, sepse mund të fiton të John Tirse dhe Barbara Pravi për Francën, po në fond publiku vendosi që shumë vota të shkojnë italisë. Në festivalit të tila, Florent, sa publiku e ka rëndësine vetë për zgjedhje një fituese? Normalisht është e jashtëzakonshme dush me pas një lidhje, një kimi shumë super të veçantë me publiku, në dhe mjafton një gafë e vogël për me humbë mbështetjen ose suportin e publikut, edhe me bo me ndodhë kjo mund është me pas kongën më të mirë, performancën më të mirë, me konë koha me ty, po publiku nuk është me ty, edhe mundet me të penalizu jashtëzakonisht shumë. Edhe normalisht na muj me bo, vetë kemi bo tifo, kemi votu, po kemi votu vetëm Kosova dhe Shqipëria. E duhet mu konë një kampanjë për shemull jashtëzakonisht e madhe mi mbledhë komplet shqiptartë ku do që jënë, edhe ata përveç që me votu vetë edhe me votu me ishty edhe tjertë me votu për të pak të me marë pjesë në këto evente me votu. Në këtë rast i bjenë që nëse ishtina shqiptartë me votu për shqiptartë edhe nëse se kanë kongën e mirë, atëherë është politike prapë. Qëtu i kemi dy forma që është mujmë i trajtu ki të drejtë, absolutisht. Në këtë rast që ashtu po shkën të krejtë. Që ashtu po shkën të krejtë. Mune shmi po që Rusia vëtëm për Serbin. Në këtë rast Serbia e kor një kongë që për mendimin tem, veç kongë nuk është, është aja biti zdrava, biti zdrava, adet, vilo duhe. Po, në faktë është shumë unike, e veçantë është. O, është unike, është. Edhe artistja edhe kënga. Për që një mesaj, mesaj kam kuptu. Si të them, për krahis, po mendoj po ju pëlqen njerëzve kënga, është
Eurovisioni favoritët. Eurovision me sa e kum përcjell, domethënë gjithë vitet që më ka rami përcjell Eurovisioni ka dy trika ose dy forma çu mundet më zhvillu. Ose mundesh më pas një kongë si kjo e Serbisë ose si konga e Rusisë me babushka ose si konga e Izraelit me atë boy toy, a çu shkel konga boy toy, njëna prej këtyre. Edhe, I'm not your toy. I'm not your toy. Edhe, ose mundesh mi pas një super këngëtar si Conchita, ose si Eugen Bushpepa, ose si Ronan Ishliu. Edhe këtë është pak është çështje fati, pak është çështje përgatitje, edhe ndërhyrje shtetërore sa ka support. Se me sa e pas që Ronela edhe shumë njerëz tregojshin që Ronela ka qenë pak sa e vetmu me lan anash prej shtetit, nuk ka pas shumë mbështetje, të pak të në Twitter me sa më rami lexu, nuk ka pas shumë mbështetje. Këto sene luin rol shumë, jashtë zakone shumë. Dhe ajo duke që e ka shiju krejt eksperiencën e ka shiju, sigurisht që po... Krejt e kishim shiju, definitivisht, po mi pas një mbështetje gjithë shqiptore, mbar shqiptore, që shë ka pas... për shembull Eugen Bushpepa kur ka shku, Kosova nuk është që e ka njohë shumë, por Ronan Ishliu kur ka shku, e ka pas shumicën e shqiptarëve mbrapa saj, edhe shumicën e shtetit shqiptar mbrapa, edhe aty ka grupe interesi, edhe ato duhet mi ditë mrena institucioni që organizon në RTS-n, ka shumë ndarje, jo pse Kosova, jo pse Shqipëria, jo pse ashtu, jo pse kjo kom, pse ai artist, e duhet krejt këto pengesa mi ka përcy, edhe në fund me këndu mirë, plus me këndu mirë, kështu që t'ja japim pak një hapësirë Ronela, se edhe ajo vesh njerë. Jo, vesh të qështja e Serbis, dhe ishta mu lidhë në prapë, se thash me që thash të pëmungoj në Rusia për shkak të luftës, gjithë qysh një shtetë slab në Eurovision, mendoj që duhet me konë në top 5, edhe nuk që di në hesh me po Serbin në top 5, vesh për që shkak. Ti shumë po e trajton e Eurovisionin si të ndarë në shtete, në etni, në nacionalitete, jo do mësë dëshmërisht. Gjithmonë i shtetë slave ki në top 5, që edhe zakonisht shtetë slave janë matë favorizune. E tash, qka po sugjeron? Po, une po sugjeron këtë rasë... Për shambull, jo me pikove ju dy pas e misionit edhe me diskutu. Vetëm pëse janë kontribues të Eurovisionin. Po, për shambull që? Ta është të penzojnë, kur të voton, a ke po, Maqedonia të televotimet, gjithmon 10 pi gati shkojnë për shqiptarët. Po kjo 10 flamur se... E dhe qështë, po për qatë rasën e po thamë që nasi shqiptarë, kur s'kena me fitua Eurovisionin, për deri sa... Kur Serbi është endë në gardë dhe anasjeltës. Po, më po thamë nasi shqiptarë, kur nuk kena me arrit me konë të parët atje, për deri sa favorizohen slavët, unë e po thamë, është mendimi jam që favorizohen slavët. Shiko, nëse Rusia herave të tjera ka qenë gjithmonë në top 5 ose ka pasur sukses, unë nuk mendoj se është, sepse është vend slavë ose ku e dion, por sepse është një super fuqi dhe ka shumë lidhje diplomatike, politike me shumë vende, prandaj edhe merë vota. Sigurisht që Eurovisioni është një festival diplomato-politik, edhe sigurisht që njerëzit nuk e votojnë, ose shtetet, të imi më nësaktisht. Atëherë nuk është kulturë që është po prezentuar. Po kjo është gjithmonë e ditur, nuk e votojnë shtetet këngën, por e votojnë miqësinë me një shtet që e kanë, ose lidhjet politike, diplomatike që e kanë me njëri tjetërin. Por nuk jam dakord aty ku thuti se për shembull është një vend slav duhet jetë pa tjetër në një top 5, që nuk do nuk ka të bëjë. Duke u bazu në këto kalkulime të cilat u bërë, u bënë më herët, edhe flamuri po aludon në një gjë të tillë. E kam kalkuluar Adelin vite për vite, sa herë që ka ndodhur Eurovisioni. Mund është me faqë që gjithmonë shtetët slave dominojnë. Na jena gjithmonë venin 16-17, kër nuk lujna, vësh me konë... 8 pik, a thua pse? Pse jetojnë shumë shqiptarë aty? Po që ata përsa në këtë rasë... Ose Kroatia, Shqipërisja, jep 4 pik, 6 pik, me takatë, se kaqë shqiptarë jetojnë aty? Êshtë qështja që kë festival veç kulturor nuk mundet me konë. Do me thonë, ma shumë është politikë se sa kulturor. Edhe kur nuk fitë një konë... Ma ndru këtemë, kështu ka dalë ka dole, më ka lutë në një temë tjesën. Këthehemi tek tema dhe tek shqiptarët në Eurovision. Duke lën tash Ronelion anash, me gjithat kjo është fotografia që ka publiku pas për fundimit, ku Ronela thënë që është ndijet pozitive për faktin, ndijet që e ka... kam fitu Eurovisionin veç për shkak të dashnis që e ka marrë nga publiku dhe nga njerëzit që ishin të praneshëm aty. Qka e bëri Ronelën me u duar të rokit ka që shumë edhe me u pëlqyë nga njerëzit që ishin në salë? Që nuk mund të themi që ishte vetëm ekipi saj që i adha krejta duar të rokitje? Jo, absolutisht jo. E ka një energji infektive, si me thonë, është shëndrit energji të mirë, të pak në mesa e pashën e prej televizionit, edhe pse ka mujtë ndoshta me qenë e lodhën ose me shumë presion, ajo apet sa apet u shikje që është të jopë 100%. Edhe që ka mujtë me pritë për qëfar do artisti që ka duhet me pritë,
qoftë me super vokal ose super aftësitë të vallëzimit, është vetëm me jap 100%. Mm-hmm. Kaq për mua Ronela çatoj ka jap, edhe në rregull jemi, rregull jemi. Sipas me. Para se Ronela të nisej në Eurovision, në fakt në garën e RDS-s diskutuai me Albanin dhe me saj, pati diskutime dhe polemika të shumta. Si e keni parë zhvillimet e asaj kohe, pikërisht nga reagimet që kanë qenë të shumta? Nuk mendoj që konga Albanit kishme fitu asaja diçka ma shumë se sa që ke Eronelës. Për ndryshe Eronelës është bile është këgja e përzinë, është si talava, anglesht, spanjesht dhe shqep. Këtë bashkë me një vend, kështë ka buni me kësë unik. Për deri sorë të Albani, është një kongë që vesh dhe mesh bishë rrëndu bërtitë, të thonë theje, theje. Edhe nuk besoj që dikush e kesh kuptu që ato, nështë emocionalisht ishin prej muzikës. Po në këtë rast edhe të Ronela jo në prejkë, se e ka atë kongën që vesh me ngu pak, janë i seksen, pa tjetër me që ato. Mm-hmm. Unë për vete nuk mund të parashikoj nëse do të kishte pasur, më falë flamur, nëse do të kishte pasur me shumë sukses ose jo Albani. Di që atëherë kur është zhvillu gara e ngush me këtyre dëve, unë s'kam ditë kanë me vendosë. Në fakt, unë personalisht edhe u pata që ditë që nuk është zjedh. Po, edhe unë kam qenë shumë i ndarë në të dy anët, pastaj ritmi dhe energjia ndoshta e Ronelës në pati boqe me një story në Instagram edhe me përkra, po sinqeresht kam qenë në mes të dyve. Mu qka më jep, nashta këj full edhe ma mirë për këtë qështje, është te vokali, që është te RTS-ja edhe që shkënojnë në Eurovision. Në provat që i ka bu Albani, është po një stënimi jashtë zakonshëm për derisa i ka bu provat. Derisa kur ka shku në RTS, në festivalin në RTS-s, qa që mirë kënan, sa të thu kë është ekspert për me këndu. Po njëtën ko, edhe Ronela e ka post njëtën. Do më thonë, qa që mirë, unë thesha kur qëkën kje me përfacu Shqipri në Eurovision, ka me call krejt edhe me vokal edhe me performance. Realisht ndodhe e këndërta. Shumë keq ka dollë me vokal edhe performancën e ka post mirë. Se ndodhë diçka e tjilë? Prap isha këthuj të presjoni edhe të kushtet që shëndrojnë, është ka shumë sene psikike, sene fizike që mujnë me ndodhë aty, me bo mësë me flejtë si duhet gjithë shka ndikon, njerë zakone shumë ndikon, edhe duhet me bo një dalim të vogël që RTS-ja është komplet festival në ndryshe edhe Eurovisioni në ndryshe, dhe me thonë, me të njëjtë në kongë dikush mundet me u koncentru me jopë 100% si vokal, në RTS-ja për shkak se është festival i dedikum rrët vokaleve të mdhaja. Kemi Vaqe Zela, Rona Nishliu, Anjeza Shahini, jashtë zakonisht kongëtore të mija Eugen Bëshpepa, prapë për me përmend, ka ndalë prej aty. Edhe RTS-ja e ka fokusin aty, ndësa Eurovisioni është një kombinim i gjitha aty në vlerave si valzimi, skenografia, këndimi, teksti, performansa, Kajtë kombinohen, po... Po prapë se prapë, do më thonë, vokali duhet me mbetë në top, edhe në Eurovision, edhe në... Po, vokali duhet me mbetë në top. Qka është një problem është që ndoshta preokupohen shumë me atë pjesën që qysh me u paraqitë, veshja, këngëtar, skenografia, këngëtar, valtar, për dhe më thonë, skenografia, këtë këto ka njëherë harrojnë që duhet me u koncentru jashtë zakone shumë të vokali, duhet me punu me artistin personalisht, duhet me të ke fundit me atë caktu një trajner, se edhe Albani, edhe Ronela... A mundet me ndodhë për shumë të shërët e shëra i bën fake voice-at? Kështë e jo në tuk në live, për realisht në tuk në playback? Se që aty kam më dyshet matë mloja. Unë nuk u dzoj të abesoj këtë gjë, është kuqaj e... Unë e sa herë kam qenë aty, dhe më tri herë dhe i ta shumë konë aty, asë një herë nuk ka qenë playback. Po... është ka një herë... Po se real time aty që? Shteti shqiptare ka një të keqe që kur vendosë për dikon, masa në hinë all in dhe me që ato dhe në fund, adi është një farloj skeme aty mrapa që ndodhë që... Të thëni kur vendosë për dikon, dhe hinë all in, adë të që përcaktohet paraprakisht? Po normalisht, fatkecish përcaktohet shumë maje, bide edhe data është me në maj përcaktohet në sanë, dhe me thonë që tash ishtë desh një pas... Përcaktohet edhe fituesi? Fitu, normalisht që përcaktohet. Dhe me thonë kur dalin 35 pjesëmarrësit e festivalit të RTS-s, ti mund është mi ditë kush ato bëdhejqe edhe kush ka me fitu me njerë. E pësa atëherë ke marrë 3 pjesë duke e ditë që fituesi vizionë para prakeshtë? Se unë jam fatkecisht idealist, halo, dhe mendoj që muzika duhet me fitu. Nëse unë nuk fitoj, le fitoj bile dikur që i ka kongën matë mirën, edhe ka ndodhë shumë shpesh që shteti shqiptar ka vendosë për
Jo kong të këqia, po kong jo shumë të mira për me thonë, për me qunë në Eurovision, se ka pas, në po ato festivale, ka pas kongëtar shumë më të mirë, shumë më të përgatitur në kongëtar, kongëtare, kompozime më të mira, kompozime që kanë mujtë mi thyj bukvalisht të skenën e Eurovisionit, kishim bo një bumë jashtëzakonisht madhë, po për shkak të lidheve personale, politike ndërmjet kongëtarve dhe menaxhmentit të epërm, të sipërm, ka të lëfar kërkesa, mbarësisht edhe kush është në politikë, do më thonë, tena hala është politike edhe pak kulturore, normalisht që pak kulturore, mundohemi na pjesa e ult e artistave ose dirigentave, muzikantave me shkru hala kongë të mira, me tekst okej, okay, me performancë do shtatë mirë. Une për me u këthy edhe njerë të Albania dhe të Ronela, une dyti kësha po aty, po ishdesh me ndërhyjn tekst anglisht, sidomos ishdesh me ndërhyjn. Mi majt një kombinim edhe mi bo një super performance me valzim nëse i shku Albani. Jemi shumë keq me kohën, të ut një deklaratë të shkurtër, po më intereson me edit, a pjahuqim shpesh në përzgjedhjen e këngëve, edhe nëse bëhem para prakisht, edhe nëse përcaktohem para prakisht? Jo, do të thosha shpesh, sepse fillimisht e dini se Shqipëria vonë ka fillu të marrë pjesë në Eurovision. Është viti 2004 nëse nuk a bëj kur merë pjesë për herën e parë. 4 ose 2007, përdi? Jo, 2007, jo, mund të jetë 2004. Si do qoftë, që nga 2004-ta, deri më tani, kryesisht, Shqipëria ka pas përfaqësues të mirë, që janë rangu lartë vendi 5, vendi 7, Rona në Shliu në banë në rekord, okej, 3 veta, ta shlogarit. Tjetër në banë 17, 16, ose nuk janë kualifikuar. Me gjithat, ja, po nuk është keq për një shtetë që vonë ka filluar të marrë pjesë në Eurovision, performancat nuk janë aqë të dobta. Natyrisht, mund të jenë më mirë, po si që tha Florenti, po ide pra paskenat, unë kur zdo të imaginoja se përzgjedhja bëhet ashtu, logaritë që mund të ndodhë Florent në Kosovë nesër, kur ne antarësohemi në EBU edhe fillojmë të marim pjesë në Eurovision, nuk them shkurt, nuk mendoj që janë aqë dëshpëruese performancat. Natyrisht, plus minus, dikush më mirë, dikush pak më keqë, po mesatarisht mirë. Ju falënderit që keni qenë sot bashkë me neve. Falënderit edhe ty. Po për marketing, këthejemi shumë shpejtë.